Procesi i numërimit në Bashkinë Durrës vijon me ritme të shpejta, ka përfunduar aktualisht numërimin në KZZ numër 21 në Pallatin e Sportit Ramazan Jala, që ishte edhe KZZ-ja më problematike për shkak të numrit të lartë të votuesve që përfshinte të gjitha njësitë administrative, ndërkaq ka përfunduar dhe KZZ-ja numër 22 deri në mesditë. Ne ndodhemi tashmë në KZZ numër 23 në palestrën e shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli, edhe këtu ka përfunduar numërimi siç vihet re nga pamjet dhe tashmë ka mbetur për të marrë rezultatin vetëm të KZZ-s 24.